Forcat e sigurisë të Shqipërisë janë vënë alarm prej dy afganëve që kanë kërkuar të hyjnë në kompleksin në Shëngjin, ku qëndrojnë bashkombësit e tyre. Mësohet se dy persona, Sayed Salem, 23 vjeç dhe Sayed Kalantar, 27 vjeç, janë arrestuar pasi u janë gjetur dokumente të falsifikuara. Pas verifikimeve ata nuk kanë rezultuar në listën e personave të cilët kanë ardhur në vendin tonë pas evakuimit nga Kabuli me ndërmjetësimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndaj menjëherë është bërë ndalimi i tyre. Por edhe vetë deklaratat e policisë kanë qenë kontradiktore. Në sqarimin e dhënë për televizionin, saktësohet se nuk bëhet fjalë për emra që kanë ardhur rishtas, por dy nga 1000 afganët që qëndrojnë në Shëngjin kanë bërë dokumente të falsifikuara për t'u larguar nga kampi dhe për t'u drejtuar Shteteve të Bashkimit Evropian. Megjithatë, situata mbetet e paqartë, secila nga dy deklaratat e policisë është e vërtet, apo dhe ku i kanë falsifikuar dokumentet dy të rinjt. Shtetet e Bashkuarat Amerikës së bashku me aleatët kanë evakuar mijëra qytetarë nga Afganistani, kryesisht ish bashkëpunëtor që kur vendi ra në dorën e talibanëve.